Në Kosovë vjen procesi i numërimit të votave, prej nga do të dalë edhe fituesi i zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pritet të publikojë rezultatin paraprak të zgjedhjeve gjatë ditës së sotme, ndërsa gjatë konferencës së fundit për shtyp u raportua se pjesëmarrja në votime ishte 47.8%. Zyrtarët e KQZ-s dhe ata të rrjetit të organizatave Demokracia në Veprim procesin zgjedhore kanë vlerësuar si të rregullt dhe pa incidente serioze. Sipas kryetares së KQZ-s Valdete Daka, disa incidente dhe parregullsi që janë regjistruar në pjesë të ndryshme të Kosovës nuk e cënojnë procesin. Edhe koalicioni OJQ-ve Demokracia në Veprim, që ka monitoruar procesin e votimit në të gjitha vendvotimet në Kosovë dhe ka pasur më shumë se 5000 vëzhgues, tha se procesi i votimit kryesisht ka qenë i qetë. Pjesëmarrja më e ulët e votuesve në zgjedhjet e së dielës është regjistruar në veri të Kosovës, të banuar me shumicë serbe, ku zgjedhjet edhe kësaj radhe janë bojkotuar nga ky komunitet. Në pjesët e tjera të vendit është regjistruar dalja më e madhe ndonjëherë e serbëve në zgjedhjet parlamentare. 14 vendvotime lëvizëse në veri të Kosovës u mbyllën 3 orë më herët për shkak të situatës së tensionuar. Gjatë ditës së djeshme, 2 incidente ndodhën në komunën e Zveçanit me shumicë serbe, ku një grup persona shpenguan mbajtjen e zgjedhjeve në një vend votim, ndërsa hodhën mjete zjarrvënëse në një vend votim tjetër, duke detyruar kështu ekipin e Fondacionit Ndërkombëtar për Sisteme Elektorale të tërhiqet nga procesi zgjedhor në këtë komunë. Kryetaria e KQZ-s Valdete Daka hodhi poshtë pohimet se shtyra e publikimit të rezultateve për ditën e hënë është pasojë e mos efikasitetit në punë të KQZ-s.